U emocionova dhe fillova me qajtë. E thira të imin dhe i thash, as patet të tërpun në ketë me nxeth, mblas ka pas shumë vdekje, për arsye se mblas nuk ka pas asni kusht për me jetu. Këtu na kemi rëfime autentike të njerëzve që i kanë përjetu dhunën nga shumë njerëz eminent të Kosovës, duke u nisur nga ambasadori Amri Spahiu, për shembull, cilët policia e Serbisja ka dhënë 15 sekonda mu largu prej Prishtine. Ose ky foshnja 4 muajshe që ka vdekë spitalin e Shkupit, me përpjekjet shumë të mëdha të vullnetarëve shqiptarësh në zjerr nga kampi i Bllacës, edhe me ndihmën e ish zëvendës ministrit të shëndetësisë, i cili në atë kohë ka qenë shqiptar, mirë po, ajo pse ka qenë ai zëvendës ministër, milicisë maqedone nuk i ka bërë përshtypje fare, e ka ndaluar dhe nuk e kanë lejuar me hyrje në kamp. Kështu që do të vullnetarët nëpërmjet kanaleve tjera me nxirr këtë foshnjë fatkeqësisht. Poshnja ka vdekë dhe është vërosë në Saraj. Pasi që e ke marrë këtë rëfim, unë për vetë jam di i preku një emosionuar. Miku jam Ndajim Hyseni në një mëngjes dhe sa unë ende isha në gjumë, ma dërgon këtë përjetim edhe u emosionova dhe fillova me qajtë. E thira të imin dhe i thash, as patet të tërpun në ketë me nxeth, ki mujtë milion më ramje ndikur. Kyre fimi është ashtë rënqes, i pa besushëm. Neve si ekip për përgaditjen e librit, në odha një detyrë tjetër. Me gjithë varin e djalit. Kure morët këtë telefonatë? Në shkohë? Në mëngjes, në ora 7 mëngjesit. Por e kam fjale për vitin, kure nësë punë, si vjetë, po. Si vjetë, po na një vitë kemi punu në këtë liber, një grupë të shokve, edhe neve në deshtë me gjithë familjen e djalit. Me qenë se në u tha që fillimisht është nga Slatina, mirë po unë dëjsham me vërtetu, krejtë refimin, për mos me dorë një liber, eventualisht diçka që nuk është të vërtetë. Kemi hulumtu në për Slatinë, s'kemi mujtë me gjithë kastratë, edhe atëre vendosëm më shku në Saraj, ku ishte vërosë djali Kosovës. Në Saraj e gjetëm varin, i gjetëm edhe njerëzit që kanë marë pjesë në vërim, edhe familja ja kishë ngrit një gurit varit dhe e kishë të shenu që jenë prej Shkabajve, i Shurloviqi. Këtu ku jemi ne, pra? Po, këtu afër diku. Unë i kisha shumë letë me gjithë tash familjen, me qenë se në Orlovic jetën familja e një nanës shqiptare që ja kam dhënë shmimin Asan Prishtina në vitin 97, që ka linë 16 fëmi, edhe të gjithë kanë qëndru në Kosovë. E gjithën familjen, bënëm intervist me familjarët dhe u vërtetu. Dhe cilë ishte rëfimi i tyre? Rëfimi i tyre ishte identik me rëfimin që na kishë dërgu komandant Ndajim Hyseni. Vetëm që tash vendodhja apo vendlinja ishte Orloviqi, nuk ishte Slatina. Fatbarësisht kësaj familje në vitin 2000 kishte lindë edhe një djal, edhe kishin për tri emrin. Kështu që kur e bonim intervistën me këtë familje, me Florim Kastratin, ishte shumë preks. Edhe ai, edhe ne, mirë po kësi refime ka shumë. Duhet me thonë që në Bllacë ka pas shumë vdekje, për arsye se në Bllacë nuk ka pas asni kusht për me jetu, nuk ka pas ujë, nuk ka pas bukë, nuk ka pas mundësi të mbajtjes e higjienës përveç lepensin që e ka falë Zoti. Koha ka qenë katastrofalisht ftoft, pa batanije, me fëmijë të vegjël,
Kështu që unë çdo herë, nga një herë edhe keq përdori situatën, por besoj që nuk është keq përdorim, i falemderoj shqiptarët e Maqedonisë, të cilët nëpërmjet organizatave humanitare kanë arritur të deportojnë kampin e Blacës, edhe mi furnizu shqiptarët me gjitha gjërat që kanë pas nevojë për me mbijet.